Dhe unë jam shumë, shumë i kënaqur që sot këtu ne jemi së bashku për të shkruar një tjetër copëz historie. Një copëz historie që fati ka dashur që të na jepet ne mundësia ta shkruajmë së bashku, ndërkohë që për të ardhur deri këtu, shumë e shumë të tjerë para nesh dhe para atyre para nesh dhe para atyre para para nesh e kanë ëndërruar dhe kanë luftuar për të. Historinë e Shqipërisë së pandashme dhe të pandarë nga Europa. Kur Skënderbeu u bë mburojë për Europën, nuk kishte Bashkim Europian, por kishte Europë. Kur rilindësit tanë u bënë bashkë dhe Naim Frashëri na tha të gjithëve si një amanet brez pas brezi se për ne shqiptarët dielli lind andej nga perëndon, nuk kishte Bashkim Europian, po kishte Europë. Dhe kështu, dekadë pas dekade, shekull pas shekulli, ëndrra europiane e shqiptarëve mori një hov tjetër kur rinia doli në rrugë dhe u bashkua duke thirrur e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Sot, 246.000 shqiptarë të Europës, mua nuk më pëlqen fjala diasporë për hir të vërtetës, por shqiptarët e Europës dhe të botës janë regjistruar në zgjedhjet e 11 majit për t'i dhënë jetë një mundësie të madhe, një mundësie aktuale, më reale se asnjëherë tjetër, që Shqipëria më në fund të bashkohet një herë e mirë me Europën duke bërë pjesë e familjes së madhe të Bashkimit Europian. Dhe janë 65.000 ndër ta, të cilët janë këtu, janë në Greqi. Janë ata dhe pasardhësit e atyre që kaluan kufirin krejtësisht të varfër, krejtësisht të papërkrahur dhe krejtësisht të vetëm, duke i hyrë detit në këmbë në kuptimin e vërtetë të fjalës. Dhe që sot janë pjesë e pandarë e një gjerdani krenarie për kombin shqiptar. Gjerdani i përbërë nga të gjitha komunitetet shqiptare në Europë, ku komuniteti i shqiptarëve në Greqi është ai që meriton një admirim të posaçëm, sepse ka hequr më keq nga të gjithë. Dhe ja ka dalë të imponohet, dhe ja ka dalë të respektohet duke punuar, duke sakrifikuar, duke duruar si askush tjetër. Dhe ja sot ka rënë në rrugën tonë rrezja e yllit të fatit tonë, të fatit tonë europian, e cila është për ne një detyrim i madh, është për ne një mision, është një mision që atë rreze të mos e lëmë të shuhet, por në dritën e asaj rrezeje ne të bëhemi bashkë në 11 maj dhe në vitet që kemi përpara të bëjmë të mundur që Shqipëria e kësaj dekade. të jetë anëtare e Bashkimit Europian dhe çdo shqiptar në Shqipëri, në Greqi, në Itali, në Europë e kudo ndodhet, të marrë pashaportën europiane të shqiptarit. Për mua ka qenë një barrë gjithmonë e më e rëndë që sa herë më binte të takohesha me shqiptarë që jetojnë këtu në Greqi, edhe gjetkë, po sidomos këtu në Greqi, duhet t'u përgjigjesha dy pyetjeve kryesore. Njëra nga të cilat e ka marrë përgjigjen, tjetra pret të marrë përgjigjen. Pyetja e parë ishte kur do na jepet dhe ne mundësia që të votojmë si shqiptarë në Shqipëri pa qenë e nevojshme që të marrim rrugët shpeshherë të pamundura për të hedhur dhe ne votën tonë. Ka qenë një përpjekje jo e shkurtër, ka qenë një përpjekje jo e lehtë, sepse përveç nesh, askush tjetër atje në Tiranë nuk e donte votën e shqiptarëve jashtë atdheut. Për një arsye shumë të thjeshtë besoj, se ata e kuptonin shumë mirë që nëse shqiptarët jashtë atdheut do të fitonin të drejtën që të votonin nga jashtë, pa qenë nevoja të merrnin rrugën për në Shqipëri, atëherë pa diskutim që ky do të ishte një tjetër avantazh për ne, për Partinë Socialiste të Shqipërisë, për forcën që sot vazhdon të qeverisë vendin dhe që e ka transformuar Shqipërinë nga një vend të cilit ishte shumë, shumë e vështirë t'ia thoje emrin pa u ndier keq përpara të huajve në një vend emrin e të cilit sot e respekton çdo i huaj. Po jo vetëm kaq. Faleminderit. Po jo vetëm kaq. Po unë besoj se ata në Tiranë e kuptonin që syri juaj, vëzhgimi juaj, gjykimi juaj është në një distancë të mjaftueshme dhe bazohet në një eksperiencë të mundimshme pune për të qenë një gjykim shumë objektiv, sepse ju ia dini punës dhe ia dini sakrificave të punës më shumë sesa çdokush tjetër. Sepse ju e dini që punët duan mund të madh. Ju e dini që rritja e ekonomisë së familjes do mund dhe do durim të madh. Ju e dini që të arrish të pranohesh nga të tjerët përmes rezultateve të punës do vërtet kokëfortësi dhe ambicie të madhe. Dhe në një farë mënyre historia e Shqipërisë së këtyre tre mandateve që ne qeverisim është shumë e ngjashme me historinë e familjes dhe të shtëpisë tuaj. Është shumë e ngjashme me historinë e marrëdhënieve tuaja me fqinjët rreth e rrotull. Dikur ju nuk kishit shtëpi. Flinit nëpër fusha. Strehoheshit në një kënd që ja u jepte si për lëmoshë kush ju përdorte si krah pune. Sot ju shkoni në shtëpitë tuaja, këtu dhe kudo në Greqi. edhe anembanë Europës. Sot juve letrat ju vijnë në adresën që mban emrin e babait tuaj. Sot Sot fqinjët tuaj rreth e rrotull, grek, italian apo çfarëdo qofshin, kudo tjetër, po sidomos këta këtu, nuk ju shohin më nga lart poshtë dhe nuk kanë më asnjë shans që t'ju përbuzin, sepse ju nuk jeni më të detyruar t'i thoni mirëmëngjes edhe kur ju thonë plaç. Dhe kjo e juaja është ekzaktësisht, ekzaktësisht historia e rivendosjes së emrit Shqipëri dhe shqiptar aty ku e meriton, është historia e vendosjes së reciprocitetit të respektit të ndërsjellë dhe të detyrimit për të na respektuar kur i respektojmë në marrëdhëniet mes nesh dhe çdo fqinji dhe çdo shteti tjetër. Pyetja e dytë që pret të marri përgjigje është pyetja që ju, shumë nga ju, shpesh bëni për dokumentat, për të qenë më në fund të njëjtë, të barabartë, pa asnjë dallim, jo vetëm në jetën e përditshme të punës, por edhe në letrat e këtij shteti. E pra, sot ne kemi mundësinë e artë që në ndërkohë që kemi ndërtuar dhe po ndërtojmë dita ditës një marrëdhënie shumë pozitive me fqinjët tanë këtu në Greqi, të mos presim se deri kur do të bëhen dokumentat për të gjithë shqiptarët që jetojnë këtu, as të mos presim se deri kur do të përfundojë gjithë negociata për marrëveshjen e pensioneve, që është edhe marrëveshja më e vështirë e pensioneve, prandaj ka mbetur dhe e fundit, po në 11 maj të votojmë të gjithë së bashku aty ku gjendet forca e duhur, në kohën e duhur dhe në vendin e duhur, që atë pasaportën që mund t'ju duhet edhe 10-15 vjet ta merrni nga shteti grek, ta merrni nga shteti shqiptar si pasaportë Bashkimit Evropian. Kijeni parasysh që pasaporta shqiptare e Bashkimit Evropian është njësoj, absolutisht njësoj si pasaporta greke e Bashkimit Evropian. Me pasaportën shqiptare të Bashkimit Evropian, ju mund të qëndroni këtu, mund të punoni këtu, mund ta transferoni këtu çdo të ardhur nga pensioni atje dhe ndërkohë shteti këtu duhet dhe ju njeh që në momentin që merrni pasaportën, pensionin për punën që keni bërë këtu. Me pasaportën shqiptare të BE-së, ju jeni njësoj, jo vetëm. në realitetin e përditshëm, por edhe në realitetin e ligjit, qytetarë europianë të barabartë me grekët në Greqi, me italianët në Itali, me spanjollët në Spanjë dhe me të gjithë të tjerët, me të njëjtat liri dhe me të njëjtat të drejta. Dhe pikërisht për këtë arsye, pavarësisht nëse këtu njëri nga ju e ka pasaportën, tjetri i ka dokumentat, po nuk ka akoma pasaportën, tjetri s'ka akoma të gjitha dokumentat, momentin që të gjithë bashkë keni pasaportën shqiptare të Bashkimit Europian, bëheni absolutisht jo vetëm të barabartë në të gjitha, por edhe po aq, po aq, sa edhe grekët, sa edhe çdo europian tjetër, subjekt i të gjitha shërbimeve që ky vend dhe çdo vend tjetër i Bashkimit Europian i jep shtetasve të vet. Dhe të gjithë ata që sot janë këtu prindër dhe kanë fëmijët e tyre të vegjël, që një ditë presin t'i çojnë në universitet, në momentin që kanë pasaportën europiane të Shqipërisë, nuk ka nevojë për pasaportën greke që fëmijët t'i çojnë në çdo lloj universiteti në Greqi apo kudo qoftë dhe të jenë njësoj si fëmijët grekë apo fëmijët e tjerë studentë europianë të të njëjtit vend, jo studentë të huaj në Europë, siç janë deri tani. Prandaj, për sa i përket jetës suaj këtu, për sa i përket të ardhmes suaj këtu, për sa i përket të gjitha andrallave dhe të gjitha peripecive që ju keni kaluar apo që mund të keni akoma me shtetin për gjithfarë lloj arsyesh burokratike, ka vetëm një përgjigje shumë e thjeshtë, është në dorën tuaj, është vota e 11 majit që bën që Shqipëria deri në 2027 të mbylli negociatat me Bashkimin Europian dhe brenda kësaj dekade të bëhet anëtare me të drejta të plota e barabartë në Bashkimin Europian. Pjesa tjetër është lidhja juaj me Shqipërinë. Pjesa tjetër është shtëpia, toka që keni lënë pas në Shqipëri. Pjesa tjetër është dëshira, malli apo edhe interesi për të kthyer kokën dhe për të parë nëse ka një mundësi për të investuar kursimet në Shqipëri. Nëse ka një mundësi, jo doemos për t'u kthyer përgjithmonë, por duke pasur dhe pasaportën europiane për të jetuar dhe këtu dhe atje, për të punuar dhe këtu, për të investuar dhe atje. Dhe për të gjithë ata që janë këtu në Greqi apo edhe në vende të tjera dhe që kanë një tokë në fshat, që kanë një shtëpi të rrënuar të gjyshit në fshat, apo që njohin miq ose kanë të afërm në fshat, ku mund të bëhet një investim. Ne kemi kaluar në parlament ekzaktësisht për emigrantët një ligj që sot është në fuqi, që thotë se çdokush që zotron një tokë për cilën mund mos e ketë akoma dokumentin e pronësisë, por ama ka. dëshmitarët e mjaftueshëm në fshat atje, që është toka e të parëve të tij, mund të marrë një vërtetim të thjeshtë fare nga Këshilli Bashkiak dhe me atë vërtetim mund të marrë leje për të rindezur oxhakun në shtëpinë e gjyshit dhe për ta kthyer shtëpinë e gjyshit në një agroturizëm apo për të investuar atje në çfarëdo lloj, në çfarëdo lloj rruge që zhvillohen investime në fshat, për blegtori, për agropërpunim, gjëra që ju i bëni këtu, gjëra me të cilat ju jeni mësuar këtu dhe për të cilat ju keni një eksperiencë të jashtëzakonshme. Unë takova një djalë para pak javësh nga ky ishull, i cili merrej me grumbullimin e produkteve bujqësore edhe me pastaj nxjerrjen e tyre në treg dhe grumbullonte produkte nga të gjithë, edhe nga grekët, edhe nga shqiptarët, pra ju keni shumë eksperiencë, ju keni shumë dije, ju keni parë shumë dhe për cilindo prej jush që do të kthehet atje ose do të investojë atje në këtë rrugë, duhet të keni parasysh që ligji thotë se për 500 aplikantët e parë janë 10 vite pa taksë, pa TVSH, pa asnjë lloj detyrimi ndaj shtetit. Po ashtu, unë e di që ky ishull është një ishull që ka një turizëm shumë të zhvilluar. Por të gjithë ata që presin sezonin këtu për të punuar në turizëm, i ftoj që në ndërkohë të interesohen, të interesohen dhe në Shqipëri, të pyesin dhe si janë pagat në turizëm në Shqipëri. Nuk ka nevojë të më dëgjojnë dhe të më besojnë mua. S'ka nevojë të dëgjojnë dhe të besojnë asnjërin nga ne. Mjafton të interesohen dhe të shikojnë se unë kam përshtypjen që në të shumtën e herës ju del më mirë atje se sa këtu. Megjithatë kjo është në dorën e secilit që të interesohet dhe ta shikojë vetë nëse është kështu si them unë. Kini parasysh që për të mbështetur investimet në fshat, Banka e Shqipërisë ka hapur dhe një linjë kredie, e cila fillon me 250 milion euro total që i është vënë dispozicion bankave të nivelit dytë dhe cilido që do të ketë akses në atë linjë kredie, e cila 70% të kolateralit garantohet nga shteti dhe e cila ka interesa më pak se 3%, është i ftuar që ta bëjë. Dhe kur të mendoj për të investuar në tokën e gjyshit apo në çfarëdo lloj toke në vendlindjen e vet që mund t'i vërë vetes në dispozicion, është i ftuar që të na drejtohet për ta marrë këtë mbështetje. Pyesni ata që e kanë bërë. Ka sot shembuj plot. Ka shembuj njerëzish si ju, që nga Greqia, nga Anglia, nga Gjermania, nga Italia, deri dhe nga Amerika, janë kthyer dhe i kanë bërë këto që unë po ju them juve t'i shikoni. Dhe të gjithë thonë që ju del më mirë llogaria. Megjithatë, kjo është diçka që ju e dini vetë dhe do ta verifikoni vetë. Tjetra që unë dua t'ju them është që duke kontribuar me votën tuaj, shqiptarët e Europës do të kontribuojnë për Shqipërinë përtej vetes tyre, përtej interesit tyre drejtpërdrejt. Do t'japin një kontribut që ashtu sikundër një pjesë e madhe e tyre sot janë plotësisht të integruar në Bashkimin Evropian, i gjithë populli ynë dhe vendi ynë të integrohen plotësisht në Bashkimin Evropian. Dhe besoj se ju e keni të qartë më mirë se sa shumëkush në Shqipëri që këtë gjë nuk mund ta bëjë dikush tjetër. Këtë gjë nuk mund ta bëjnë ata që vijnë këtu te ju edhe ju premtojnë gjithçka sepse as kanë gjë në dorë dhe as kanë për të pasur gjë në dorë. Dhe nuk diskutohet që këtë gjë nuk mund ta bëjë bufi i kënetës. Me të gjithë, me të gjithë lukuninë e zogjve të tij. Bufi i kënetës që thotë që unë jam i mençur dhe unë jam i bukur si Athinaja. E dëgjuat apo jo? Duke iu referuar bufit të vogël që ishte simboli i grekëve të lashtë dhe pastaj e morën dhe romakët. Por bufi i vogël nuk kishte lidhje me kënetën. Ndërkohë që bufi ynë atje në Tiranë është bufi i dalë nga shpreha e popullit. Ça do aty o buf kënete? Dhe natyrisht, këto nuk mund t'i bëjnë as ata shitësit e qilymave. Besoj që i keni parë, që dalin nëpër, nëpër diasporë, edhe thonë, na jepni votën, ne rinisë. Edhe Ata rinia në listat e votuesve në listat e kandidatëve kanë babain, mamanë, xhaxhanë, dajën, krushkun, sepse nuk i kanë dot aq njerëz sa t'i vënë nëpër lista dhe sepse kjo është kjo është mënyra se si e shohin ata besnikërinë ndaj partisë. Ndërkohë që ne Sot, unë jam shumë krenar, sepse ju kemi dhënë të gjithë shqiptarëve brenda dhe jashtë, në çdo qark dhe në çdo komunitet, në në komunitetet jashtë kufijve, një skuadër që është skuadra e partisë më të re dhe e partisë më të vjetër. Është skuadra që ka më shumë vajza dhe djem të reja dhe të rinj se ç'kanë të gjitha partitë e tjera të marra së bashku dhe është skuadra që ka më shumë eksperiencë në qeverisje dhe në rrugën për ta vënë flamurin kombëtar aty ku i ka takuar me shekuj se ç'kanë të gjithë partitë e tjera të marra së bashku. Dhe në fund dua t'ju them dhe diçka. Ne kemi nisur një program, një program për mësimin e shqipes dhe kemi vënë në dispozicion të komunitetit këtu në Greqi 50 mësues, nga të cilët 8 janë këtu në Kretë. Por, unë dua t'ju them se qëllimi ynë dhe objektivat tona lidhur me gjeneratën e fëmijëve që kanë lindur dhe rriten këtu dhe që ju me të drejtë doni që të mos e humbin gjuhën shqipe, janë për shumë më tepër se kaq. Kështu që programi i mësimit të shqipes do të zgjerohet qoftë me mësues drejtpërdrejt këtu, qoftë edhe me një aplikacion që është thuajse gati, ne do ta do ta tregojmë në javët që vijnë dhe që do të jetë një aplikacion që gjithkush do të mund ta fusë në telefonin e vet për t'i mësuar fëmijëve gjuhën shqipe në një mënyrë shumë miqësore dhe në një mënyrë shumë tërheqëse. Ne duam që fëmijët e Shqipërisë jashtë Shqipërisë të zgjedhin të jetojnë ku të duan, por ama çdo herë që të dëgjojnë shqip, të dinë jo vetëm se çfarë thuhet, po të dinë edhe çfarë të thonë. Dhe tjetra, Kreta është historikisht një ishull kokëfortësie. Njerëzit më kokëfortë të historisë së këtij vendi këtu kanë dalë këtu në Kretë. Po besoj që edhe ju duhet të jeni shumë kokëfortë, duhet të jeni nga shqiptarët më kokëfortë që keni ardhur këtu, keni rezistuar këtu, edhe keni triumfuar këtu. Dhe prandaj unë dua t'ju them se dua t'ju them se si sot një vit, si sot një vit, këtu do të ketë hapur dyert dhe do të jetë në dispozicionin tuaj konsullata e Shqipërisë. Ju nuk do keni nevojë të shkoni, ju nuk do keni nevojë të shkoni në Athinë. Njësoj siç vlonjatët apo shkodranët e kanë tmerr kur i thua shko në Tiranë, unë e di që dhe ju e keni tmerr kur ju thonë shkoni në Athinë. Kështu që ne nuk do ju themi nëse doni të takoni shtetin shqiptar, shkoni në Athinë, por do t'jua sjellim shtetin shqiptar këtu në Kretë. Motra dhe vëllezër, kini parasysh një gjë, me votën e 11 majit dhe me të gjithë procesin e negociatave, që për ne, po ju them prap, është për herë të parë fati që i buzëqesh Shqipërisë, sepse nuk jemi vetëm ne që si gjithmonë duam të bëjmë pjesë e Europës, por tani më e kemi bërë Europën të na respektoj, të na vlerësoj, të na besoj dhe do dhe Europa që na bëj pjesë të vetën. Mos harroni që ne bëjmë të mundur që Shqipëria të bëhet e madhe sa Europa dhe Europa të bëhet e vogël sa Shqipëria. Dhe kur ju thotë ndonjëri se unë jam i bindur edhe këtu në Kretë, diku nëpër cepat e rrugëve i keni dhe ju ata të kënetës, jam i sigurt. Keni dhe ju ata që notojnë nëpër portalet e kënetës, edhe ju thonë, po mirë mo, ç'është kjo histori? Po 12 vjet, Edi Rama nuk e futi dot Shqipërinë në Europë, e tani i duhen 4 vjet. Po pse i duhen 4 vjet? Apo për pushtetin e vet? Duhet i thoni, Shqipëria i ka filluar negociatat vjet dhe ne kemi me Bashkimin Evropian të dakordësuar marrëveshjen që t'i mbyllim brenda 2027-ës, ndërkohë që Mali Zi i ka filluar negociatat në 2012-ën, përpara se unë të vija në qeveri bashkë me Partinë Socialiste. Serbia i ka filluar në 2014-ën, Maqedonia e Veriut është bërë kandidate për në BE në 2005-ën dhe sot e nisëm duke i parë ata nga mbrapa, tani na shohin ata ne nga mbrapa. Prandaj, atyre të kënetës që ju dalin nëpër cepa, të lagur, edhe të turbulluar, jepuni një peshqir, thajuani flokët, jepuni edhe dorën, ngrojani dhe zemrën dhe thojni ta braktisin bufin, ta braktisin kënetën, ta braktisin për një moment në histori fanellën partiake dhe të vishen të gjithë kuqezi në 11 maj. Në vitin 1992, në vitin 1992, unë jam i bindur që Ka plot njerëz që janë këtu sot, jetojnë sot në Greqi, që nuk janë fare me Partinë Demokratike, s'kanë qenë me Partinë Demokratike dhe në 92-shin kanë votuar për Partinë Demokratike. E kanë votuar për Partinë Demokratike jo sepse ishin anëtarë apo sepse ju pëlqente bufi kur ishte i ri, por kanë votuar për Partinë Demokratike sepse në atë moment në histori ishte forca e duhur në kohën dhe vendin e duhur. E njëjta gjë është në 11 maj, nuk ka nevojë të jesh socialist dhe të bëhesh socialist për të votuar Partinë Socialiste, për të votuar skuadrën tonë dhe për të mos e ndërprerë misionin e përfundimit të negociatave, por përkundrazi, për të bërë një shumicë më e fortë se asnjëherë, jo thjesht për të na dhënë ne fitoren, se ne për të fituar me kënetën fitojmë edhe pa bërë fushatë fare, por për t'i dhënë Europës, për t'i thënë 27 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, për t'i thënë këtu edhe qeverisë në Greqi se shqiptarët të gjithë bashkë duan të jenë pjesë e pandarë, e barabartë, dinjitoze, e respektuar e Bashkimit Evropian. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Ευχαριστώ. Faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit dhe rroftë Shqipëria, rroftë Greqia.